Si e ka pa Elizabeth Britanikja Kosovën? Jam ba ma kosovare se sa kosovarët. Sa dallojmë shqiptarët e Kosovës prej popujve të tjerë evropian në kuptimin e racizmit ndaj romëve? Shqiptarët e Kosovës e din si është rasizm. Si mund të mbash një sistem vlerash nëse e ke hedh poshtë luftën kundër fashizmit? Kur nuk do të ndodhë ma. Sa është ky proces transformativ të komunitetit serb? Brenda mandatit tim 450 diplomat kemi verifiku. Bloku i parë i Prishtinës e definon elitën si mas kulturës, informimit, universitetit. Pak nga pak kam kuptu që krejt ato vitet që kam kalu në atë lagje, faktikisht janë brumi që kam kërkuar. Momenti kur ballafaqohesh me kancerin e gjirit dhe del në publik edhe thu kam këtë langat edhe po do të ballafaqohem me të. Sa shumë shijen e rej për jetën që kam zbuluar. Ambienti i shëndetshëm është po aq i rëndësishëm sa sovraniteti. Si mundemi me bind njerëz që ky është prioritet? O Elizabeth, Kam këndu bashkë me krejt të tjera. Irlanda e Veriut po ta dinte se je angleze do të kuptonte pse je kundër.